Situata ditën e sotshme është e stabilizuar, e qetë për momentin dhe nën kontroll të plot nga institucioni prefektit, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, forcat ushtarake që operojnë në terren aktualisht të shtabit përgjithshëm. Kemi filluar që në mëngjes avion të italian të vendeve tona partnere që kanë filluar që dje po vazhdojnë operacionin. Presim edhe tre helikopter nga KFOR-i që do vinë gjatë ditës së sotme. Do vinë gjatë ditës së sotshme. Operacioni do vazhdoj gjithë ditën për të krehur, kontrolluar të gjitha vatrat e mbetura të zjarrit, kërcujt të djegur ose çfarë mbetje ka nga zjarri i djeshëm. Aktualisht ne jemi tek rajoni i quajtur Rana Hedhun. Në krahun e djathtimin ka disa vatra të vogla, por që janë aktive. Forcat ushtarake të Ministrisë Mbrojtjes janë duke operuar në terren. Besoj që deri nga pasdita nuk do të kemi më gjurmë të zjarreve apo situata problematike. Ka një përllogaritje të dëmeve materiale deri në këtë momente? Aktualisht ne nuk kemi bërë një llogaritje të saktë. E rëndësishme është kjo që nuk ka banesa të djegura plotësisht, ka një, në informacionin që kam unë deri tani është një banesë e djegur pjesërisht me çati për idërrase, dy beach bare të dëmtuara, por janë mbrojtur të gjithë banesat. Më rëndësishmja që duhet theksuar, asë një jetë njeriu nuk është dëmtuar, dhe në fund fundit të gjitha operacionet të bëhen për të mbrojtur jetën e qytetarit, pronat, banesat, e gjithë shka tjetër. Në fakt është dëmtuar shumë si përfaqja pyjore, janë hektarë të tërë, të përshkruar nga zjarri ose të djegur plotësisht. Në ditë në vim, ne do të bëjmë një bilans të plot, të sakt, matematikor, të dëmëve të shkaktuara, të humbjeve, dëmtime të, po themi, të pronave, aq sa janë pem, frutore, të tjera, gjë e gjallë, sepse edhe janë dëmtuar, janë asfiksuar dhe gjë e gjallë, dhe do t'ju raportoj me saktësi. U bë fjalë për disa resorte të djegura nga zjarri. Jo, nuk ka resorte të djegura nga zjarri. Dje, zjarri është afruar në afërsi të resorteve. Në të gjitha resortet e rajonit tu, parëmbrëm, ne kemi dhënë urdhër dhe me mbështetjen e të gjithë partnerve tanë rajonal edhe sidomos policisë së shtetit, kemi evakuuar të gjitha familjet që vishin rrezik, kemi evakuuar të gjithë turistët shqiptarës e të huaj, me qëllimin e vetëm që mos dëmtohet jeta atyre. Nuk ka resort që është përfshirë nga flakët, në rrethinat e tyre ka pasur momente që janë vënë rrezik, por që janë stabilizuar me iherë nga forcat zjarfikse për cilët më duhet pa tjetër të them që meritojnë fjalët më të mira, sepse ata janë herojt e ditës. Në portin e Shëngjinit, vumre se e gjithë pjesa e malit është pothuajse e shkrumbuar totalisht. Ndërkohë, po në të njëjtin pozicion, ne mund të vëmre që ka edhe një depozit me një përmbajtje rreth 5000 litra lëndë gaz. Nëse zjarri do të arrinte pranë kësaj depozite, cilat do të ishin pasojat dhe a ka masa, a ka një plan përgatitor për të mos patur një rrezik të tillë sërish në të ardhmen? Mali Shëngjinit është përshkruar nga zjarri. Nuk është se Mali Shëngjinit tani përballë kodrat mbi qytet, le të themi, kanë bimësi të madhe. Ato janë vetëm shkurret vogla ose barishte, janë përshkruar nga zjarri. Aktualisht është një lloj situata si këtu. Ka vatra, kërcujnë që janë të djegur dhe bëjnë tym edhe duken sikur janë vatra
të mëdhaja, por ato gjatë gjithë natës mbrëmshme, ne, me gjithë forzat zjarfikse dhe personelin e shtabit përgjithshëm, i kemi mbajtur në monitorim, me çanta shpine, me lopata, me shumë mjet rrethanore, janë fikur, por në fund fundit nuk kanë pasur rrezik. Në Shëngjin, tek një biznes privat, kanë qenë dy depozita, janë asistuar nga ne me një herë, me dy zjarfikse, nuk është se ka pasur problem. Problemi aty është në pjesën veriore të portit të Shëngjinit, janë disa depozita të vjetra të karburanteve, por që janë bosh. Kryeministri Rama ka porositur veçanërisht, ato do të gjendet mundësia të demontohen edhe të nxirren nga përdorimi, sepse mbeten jo të rrezikshme, por të papërshtatshme për Shëngjinin, që është një port edhe një qytet pothuajse sekret turistik. Keni qenë në kontakt me banorët? Me të gjithë banorët kemi qenë në kontakt. Çfarë shprehin ata? Janë të shqetësuar? Banorët nuk janë të shqetësuar, janë shumë falendërues për punën që kemi bërë ne. Kanë qenë, me thënë drejtën, pak të stresuar, sepse situata ka qenë shumë problematike dhe normal njërës janë dhe frika, por edhe besimi tek të gjithë strukturët shtetërore. Është angazhuar një numër i madh i forcave operacionale, i zjarfikseve nga e gjithë Shqipëria. Ndërkohë, në informacionet që kemi, por edhe ju e përmendët, thatë se është munduar të bëhet shuarja e zjarreve, qoftë me lopata, me çanta shpine, me mjete rrethanore. Akoma nuk ka një përgatitje për të marrë masa në mënyrë që zjarret të tilla të mos përhapen, sepse nuk e di nëse jeni dhe ju dakord, por një zjarr të till në këtë zonë nuk e kemi parë në këto përmasa gjatë viteve të fundit. Pyetja juaj është mjaft e gjetur dhe ju falenderoj. Por unë më duhet të theksoj, territori i vendit ton, kryesisht malor, nuk bën të mundur të aksesohet nga mjetet zjarfikse. Nuk është se ne jemi të përgatitur me rrugë malore në përpyje, dhe kjo është diçka që ne kemi në program, qeveria shqiptare e ka në program, që të futet në gjitha zonat pyjore, në mënyrë që mjetet zjarfikse të kenë mundësi të operojnë. Pra nuk a mjafton një helikopter dhe zjarfikës si edhe ushtar, të cilët mundohen të shuajnë zjarrin me trupat e tyre? Në Shqipëri, por edhe në gjithë botën, në pjesët malore që nuk aksesohen nga mjete zjarfikse, të gjitha operacionet bëhen me helikopter, me avion, por kryesisht me helikopter. Për territorin ton, helikopteri është mjeti më efikas, sepse është shumë operativ. Edhe pjesa tjetër pastaj kudo bëhet me vullnetar, me personelin e bashkive vendase, dhe kur kjo nuk arrihet, atëherë për kohën e kur ne gjendemi në emergjencë civile, atëherë jemi të detyruar të përdorim të gjitha mjetet, edhe këto që janë shumë operative, shumë të thjeshta por shumë efikase, që janë pombat e shpinës, lopatat, fshesat që merren mal, sepse në territore malore të tilla si këto është e pamundur të fusësh mjetet zjarfikse. Jo vetëm tek ne, por në gjithë botën ndodh kjo. Rovenën e kemi parë. Kur keni ardhur për të pushuar? Që 5 ditë, sa dhe 6 ditë. Keni lëvizur për shkak të zjarrit apo qëndruat këtu? Jo, këtu kemi qëndruar, s'kemi ditë se ku ka kolla, ku sa kolla, veç ku kemi shkuar në Romë, kemi pa gjitha se shkoa atje. Mirë ashtu. Edhe ke pronari po na prit mirë. Nuk jeni trembur? Jo. Ja, ja. Ku po qëndroni? Këtu? Po qëndrojmë në qytet. Po këtu qëndroj, po. Atje kemi po në Shëngjin, jo në Shëngjin. Në Shëngjin. A këtu me bëjmë plazhën? Po. Po mirë, është nuk ka keq. Si ndiheni? Jeni shqetësuar ndoshta? Jo, hiç, jo, hiç, jo, jo. Jo, jo, kush s'na ka thonë as mos hajdas. Mirë ashtu. Po shihoni detin. Po. Faleminderit. Po, faleminderit edhe ju. Si jeni? Mirë, përshëndetje. Nga keni ardhur? Ne kemi shtëpinë në Shëngjin dhe vim këtu bëjmë plazhën ver. Jeni banore e zonës? Po, e zonës, po. Jeni shqetësuar nga zjarri, keni pasur probleme? Atë mbrëm dark, dritaret kemi patur mbylluara me kondicioner sepse tymi na erdhi deri në balkon, deri në pallat, por jo shumë të shqetësuar sepse pastaj zjarfikset bën punën e tyre dhe sot situata ishte në kontroll. Nuk e keni pasur zjarrin afër shtëpisë? Po, afër 300 metra. 300 metra nga banesa juaj. Po. U trëmbët?
Pak po fëmijët, po mirë. E kalomi. Keni të afërm të cilët janë prekur nga kjo situatë? Jo, asnjë. Jo. Për fatë mirë asnjë, por shpresoj që kush është prekur ta kaloj sa më mirë. Keni pasur shqetësime të tjera ose jeni penguar për të bërë plazhin? Në fakt dje nuk kemi ardhur këtu sepse ne këtu vim çdo vit. Dje u detyruam të ikim në Vaim. Sot sapo morëm vesh që rrugë këtu hapon, e u kthyem përsëri këtu.